Ndërkohë në ndalemi në Vlorë, sepse atje ka ndodhur një ngjarje e rëndë, një grua rreth moshës 50 vjeç ka humbur jetën. Kam kolegun Algert Harizi për të nxjerrë gjithë detajet. Algert, përshëndes, më trego pak detaje çfarë ka ndodhur. Ju përshëndes, është një ngjarje e rëndë që ka ndodhur pak minuta më parë në bulevardin kryesor të qytetit Vlorë, në bulevardin Ismail Qemali, ku e moshuara ka qenë duke ecur në bulevard, por ka humbur kontrollin dhe për pasoj ka rënë në bordurën anësore të bulevardit. Goditja ka qenë fatale dhe rënja e kësaj zonjës ka qenë fatale në pjesën e bulevardit, ku për pasoj ajo ka humbur jetën. Ka qenë një ngjarje e rëndë që ka tronditur gjithë banorët e zonës, ata kanë vrapuar për të dhënë ndihmën e parë zonjës, por pa mundur ta shpëtojnë atë. Goditja ka qenë fatale për shkak se zonja ka rënë me pjesën e kokës në pjesën e bordurës dhe ka pësuar dhe ka humbur jetën. Mendohet deri në këto momente që shkaqet e kësaj rrëzimi ka qenë erat e forta që kanë qenë në zonën e bulevardit pak minuta më parë, për shkak se jemi në një kohë të keqe dhe mund të ketë ndikuar hera e fortë që ka humbur kontrollin zonja dhe përpasoj u plas me pjesën e bordurës. Nuk ka mundur dot dhe ambulanca dhe mjekët të japin ndihmën e parë zonjës dhe përpasoj ajo humbi jetën dhe është dërguar pak minuta më parë, është marrë trupi dhe është dërguar për ekspertizë në morgun e qytetit Vlorës. Policia menjëherë ka mbërritur në vendin e ngjarjes, ku ka bërë të mundur dhe vendosjen e shiritave dhe për të hetuar më tej këtë ngjarje dhe për të zbuluar shkaqet e humbjes të kontrollit të zonjës, dhe po merr dhe kamrat e bizneseve, se është zonë kryesore dhe ka biznese me kamera në këtë zonë, për të parë shkaqet dhe dinamikën e kësaj ngjarje të rëndë. Po mund të themi që deri këto momente që fatale dhe nga informacionet që kam dhe nga policat që ishin në vendin e ngjarjes, shkaqet e para deri në këto momente janë era e fortë që ka patur dhe për këtë pasojë ajo humbi kontrollin dhe u plas në bordurë dhe që fatale për zonjën. Algert, shumë faleminderit për gjithë detajet që solle. Do të jemi sërish bashkë nëse ke detaje të tjera. Faleminderit shumë Algert. Okej, shkojmë një hapësirë publicitare dhe rikthehemi sërish.